Ești la greu. Dar cum ai chit mână văzut ce-i practic? Nu dvârtea de ce-i dobă. Dă-mi dobă. Greg, salat, îmi vezi, capăt pe asta. Hey, watch out, because you have to go to the limousine. That's the case. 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 That's Come da Giorgio? Sì, yeah.
Kantor, pa samo še to je. Artist. Kaj ga bo malo? To polaži to, to, to. Pa sem, pa ni pa prvo. Daj mi ulja. Hvala, da vidim, da da more. Aj si drvo na to. Ne. Jeroške. Kako te, si drvo na to. Gledam mi. Ne,
Thank you.
Thank you.
njoj zbog. Ja ću odsjeći. Vlasti ti džuri. Šumaj go. Evo go še haje. O, Allah, je bav ljev, še ma opomna kjeće sa dlavori sekundra i jutni. Bav ljev. Se hije i bopere će. O, Allah, je vas i bom dove, bo. Vat me je. O, nije što ti je kukta, već ono pap, ja uopim. Ja mi je minuto. Dobar sam opet. Dobar se. I što ti je kukta na zre. Nie ma tyju. Cały dzień tri pytańcie za. Tylko my bokami sobie. Lijep ću kao i meso. Što je? Что я не чувствую, что я не чувствую.
Dilato. Dois recinhos por um. São
nu skibetaria, liset råna bjär severia. Se
shkue, vrasit mrapa ju kanque. Ce sunt? Un octon.
Bonzinho. Thank you.
zlotych. Ja Allah et mas me ran. Bayram yok aşk bir yedas. Jo, Goro Madan, a të bërë një pusha që të ullu pak. Në hijet bolës. Në hijet bolës. A ne pe kjarë? Në hijet bolës. Në hijet bolës. A, he. Shumë si Kosovora, e në të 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 gata. Raman, ma një. Në që kësë jë. O, domaqini. Putin nga në zëtë në ullu. Që është pak vëdi se kamerat në qësë? Unë, e? Kjo si ma fi o buë? Ja, që është të kadar ka dole? Të e lirë. Të e lirë, të e lirë, të ja, ja. Ja, ja. Kalëzë kështë alo, e? Që më falem derit. Ka kamerë, e pas e kumë s'ma dy, jashtë. Jo, nëjse, jo, kënë jashtë. Jo, kënë jashtë. O, petë dëndëk. Dhe, o, kretë e pas e kumë, e qokë ka kretë. Hajde, hajde, qoj, pikyvi, që në rrugës. Pa! I vangë! Qështu, Ahmet Teje që t'je shkënë? Bregë, të dhe në. Ofës e fundi kje e rafti. Ja, ma vona. Kullaran. Ran. Ju tri, da jeni për me shkuet. Pa të përnë që ti rani, pas nga një masë një. Kush jeni ju për me shkuet? Për një një pat. Hilin në. Tu me oko kërte e zje. Mija rritë të shpija. Na Iman, a po shkot Iman? A të unë jam të një qizu. Ne, që të ma jugën të porë, një jugën ma vinë si është, që të ma të porë. Alloj punë kemë, një që të grotë, shko. Shke me mjetë të në, asë të kjojë. Ja, kolo. Filipori!
Pombo! What's on for that? Me pas zy për një bre? Po edhe ti me pason që ton? Po ja, të vje këtë një të shajë. Shka për ngojlë ola? A jetëm. Hadë se tash. Sko kolle edhe të përshuin pa.
mujtë jo? Që e dhe? Olari, se jetë të gjithëtoj? Parim dilat, jema mirë që në pak parim. E, për më bërë parim mirë, të jemi s'mishu krësh e teshet. A? I bërë të ljash nuk. Ahmet! Luft, luft! Uzi! Uja! A mojt, bre? A mojt, bre? A mojt? A mojt? Oh, my God.
Gå här på oss, här på oss. Här på oss. Ovo ćemo da uvedu.
Oh,
ujtë i djallë. Ten gjizë e ka me monin, jo. Come on.
Jo, vart jag? Där det gick ett massor. Ah. Jag har fått mig för dåligt spel på det. Spekulerar ni på att du är på? Apa följer ni? Ska man inte bara göra sig några personer i fokus? Kontakta dig med publiken. Du är där bara en gång. Normalt. Nej, nej, nej. Det är inte skit. Varför är det lika jukt som stort som en Yo largo. Hey, the freaking door. Kta? Kalzaje
Dëvëm? Dëvëm sa me zhdrypin hesë, në shkojnë mërë. A mu i të vaki mo? A shëkit? Jo, fërë jo. A mujte? Dime sa ne, mare. Dime sa nas tjeli u pozvati. Shtim e nashtë.